Para largimit, ju rikim tha, shqiptarët më kanë pritur me buk e zemër. Thonë që ne shqiptarët jemi të mirë për botën, por të ligj me shtëpin, me vetën tonë. Ti e ke gabim që thua? Gabim, ha? Shumë gabim. Jo si ndi keq, po e keqja e bën njëru është gjendja ekonomike, ambient ekonomik, e detyrohet, po jo se është i keq, është shumë i mirë. Shqiptari është shumë i mirë këtë. Po nga ambientet e kanë bërë kriminal. Domethënë koka i ka fahet. Që koka në fillim. Dëgjoj, kjo thonja dhe është realitet në shumë raste, po jo gjithmonë. Jo gjithmonë, jo gjithmonë, jo. Nuk është çdo gjë, nuk është domethënë në kohën e dur, në momentin e dur, mbarë se si krijohet situata. Ka dhe sens politik, A, dhe kjo. Ka dhe sens politik. Po më varet se kush vjen, kush i huaj vjen. Bukë zemër, shqiptarit ka dhenë gjithmonë. Bukë kripë zemër. Bukë kripë zemër ka dhenë për gjithë, dhe më thënë edhe për vendasit, edhe për të huajt. Mirë po, duke qenë një popull, nuk e di se si janë çështjet e sociologjisë dhe psikologjisë ata të një populli. Ka veset dhe vështytet e veta çdo popull. Edhe ajo ka atë, ajo është detyrë e saj. Ajo që më bëri përshtypje mua ishte sepse të dy këta qoftë Berisha, qoftë Rama, nuk ishin në pritjen e fundit. Domethënë në darkën e lamtomirës, në drejën e ceremoninë e lamtomirës në ambasadë që organizuan, nuk ishin asnjëri tjetër. Pra, kemi një dallim të vogël. Kemi shqiptarët, si janë që po, si popull shqiptar, dhe kemi ata që janë shqiptarës, i kemi në krye, që nuk kanë gjë, nuk kanë lidhje me Shqipërinë. Ata nuk shkojnë as të përshëndesin ditën e fundit. Problemin me ambasadorët dhe me shtetet e huaja i kanë këta që na kanë vjedhur neve, na kanë rrjepur dhe na kanë lënë vetëm bukën dhe kripën, dhe atë bukë dhe kripën e ndajmë dhe me njëri njëri tjetrin edhe me ambasadorët e huaj. Ne jemi të mirë dhe për të huajt dhe për veten tonë, sepse ne jemi njerëz që punojmë, kam 32 vjet që jetoj jashtë, kam bërë pasuri dhe në Greqi, kam bler dhe në Shqipëri. Duam vendin tonë, një njerëz që nuk do vendin e vet, nuk do kur vendin e huaj. Prandaj ne jemi më të mirët, më punëtorët, më të dalluarit, me shkolla, me universitete, me diploma, ne jemi shumë, shumë të mirë. Ne ja dim vlerëve të shtonë, por nuk marim vlerësimin që duhet kemi. I thuj u rikinit, se ja kam shkrytë dhe vetë, i thuj që kur në japish barën e shqiptarëve, bo mirë me ndru me uri se këta provu barën për 50 vjetë. Kuj the këta, ja kam thonë asaj, po a thëmë dhe ju. Edhe më sapranoni, asa të që gregisin, Për Berlin krizën e kishtë dhe? Ja, nuk e kam për bingë, e kam për atë srekën, që ajo agreti kishtë. Ato, si e komentoni? Po, kështu ka njëllë. Ka njëllë dhe apo? Qinë kohë të vjetën, ndoshë së është 100% e vërtet, po ka diçka, ka diçka. Ka një vërtet si këtu? Ka diçka, se kështu thonë. Ne, ka qenë një bërzelet. Dy Gjerman majnë një pronë për luftë. Dy Italian ndërtoj një urë, se e në punëtorë. Dy Shqiptarë hanë e pinë dhe vritën me njëri tjetrin. Thank you.